Autoriteti i medjave audiovizive, i cili funksionon vetëm me 4 antarë gjatë vitit 2013, është përballur me një sërë sfidash të pakapërcyeshme për shkak të mungesës së kuorumit. Kryetaria e AMAS, Endira Bushati, ka raportuar në Komisionin e Medias se janë bllokuar vendimet për dhënien dhe heqjen e licencave, ngritja e këshillit të ankesave, miratimi rregullorës së brendshme, vendime që kërkojnë një shumicë të cilësuar. Sipas Endira Bushatit, kjo situatë bën të pamundur respektimin e afateve për kalimin nga transmetimet analoge në ato numerike në qershor 2015. Në lidhje me transmetimet numerike, kryetaria e AMAS ka theksuar palishmërinë që ekziston në këtë fush prej 10 vitesh. Ligji ka thënë që si fazë parë, këtyre subjekteve, të cilët për një periudhë të gjatë, kujtoj që platforma digital ekziston pa lejë që nga viti 2004, dhe përdor frekuencat që janë pasuri publike, më duhet ta them, pa i paguar asnjë para shtetit shqiptar. Kryetaria e AMAS ju ka dhënë përgjigje dhe akuzave të televizioneve Top Channel dhe TV Klan në lidhje me piraterinë. Sipas saj, asnjë prej medieve që ngre akuza nuk ka sjell para institucionit certifikatën nga zyra për mbrojtjen e të drejtës së autorit. Aktualisht, pranë autoritetit medjave audiovizive, nga televizionet Top Channel dhe Klan nuk është depozituar as leja nga titullari drejtës autorit dhe drejtave të lidhura, as regjistrimi dhe certifikimi nga zyra shqiptare drejtave të autorit. Kryetaria e AMAS ka theksuar se operatorët që kanë licencë kombëtare nuk respektojnë as kushtet për mbulimin e territorit me sinjal. Ne kemi verifikuar në terren që mbulimi i territorit të Republikës me sinjal për televizionin Klan me cilësi të ulët është 53.9% dhe me cilësi mesatare është 36.8%. Ndërsa për televizionin Top Channel, me cilësi shumë të ullët është 51.4% dhe me cilësi mesatare është 36.5%.